Obscene haul, guys. Cigare haul, actually. Po, djali për ta thënë cigare në të një. Po, mo mos i kallza se ma bllokan TikToki. Do me thonë, më ka ardhë gjysha prej Kosovës dhe mi ka pru tri paketa. Njoja ja lo babet, se në fakt ja ka pru babet, se nuk e din që e kom ngjitë. Qa ka? Tani mi ka pru, tu nuk ka Milka në Gjermani. Ka dole, bre. Pa fëmija. Dy? E... Si si Milka, si si Kinder. Edhe Milka ty be ka edhe këto, po hajt. Me lejthia që janë my favorite, kështu që këta s'kan me t'ja po syt. Që si shtrudle prej lirit. Dhe më thonë prodhim vendor. Edhe janë me qershi, korë si kum hangër qëtu, po... Edhe tani që kjo shtrudle tjetër. Edhe disa kena mrrin Düsseldorf prej Kölni, ka farë kolone mas pare, se e kishin bloku rrugën. Nejse, a është shtrudle shqip? Oh, yes, Shtë janë shtrudle original. Original, qëtu janë në prodhim vendor të Kosovës. Qa që ke hauli, edhe gjyshën s'më mja pasu se është privat.